paras trabalho lida me një mësim vogël lidhe me namazin që ndodhi, ndodhi në një që imami ka bon, për shka që të shumë ta, nëse ndodhi njerë, shumë është mirë që vërbrut jo gjemati pas, që dhe subhanallah, kjo është një farshenje që mi e bom i di imami se ki bëdhe një rishim apo dhe një gabim. E si duhet trajtohet ki problem apo si korrigjohet. Nëse imamit minje rikujtohet apo gjemahemit, edhe këthejt imami minje në atë raportin që ka pas, atër e nuk ka nevoj me bëjtë se visejtë. Se për gjdo ka bim që bërë dhe shenë gjatë namazit, kompenzimi asaj është e nalëta, pëse një tja është, se këtë i bërë tja. Ndo është, te lidhet e ekne, mësë mundë gjumë. Bëhet se visejtë. Se visejtë bëhet plotësimi asaj që ki bërë arejsa. Mi po se visejtë bëhet varet fërë rasti. Ka gabime që janë të mëdhaja madhështore, për shemë, nëse të ka ikë dhe një farës, atëri kjo obligime me bëse visejtë, duhet ndoshta dhe një reqat me përsërit. Ta është me ditë ku ki bëhet gabim. A gabimin e madhë, ka ikë dhe një farës, dhe një rukë, një quatë shtyllë e namazit, apo të ka ikë dhe një lishim që quatë vajib obligim, apo ndoshta të ka ikë dhe një sunet. Për sunet, nëse bën gabim, nuk ka nevojë se visejtë. Për sunet. Ta është me ditë ku janë sunetet. Ka sunetet gojore, ka sunetet veprore. Nëse ki bën e lishim sunetet, nuk bëhet se visejtë. Se visejtë bëhet vetëm për dëni gabim lishim vajibit, apo farz. E nëse bën dëni gabim vajib, bën se visejtë, plotësohet ajo mungesa. A nëse ki bën dëni gabim që është i madhë, për shembull, ki arru me bo sejtë, e ki bo një sejtë dhe dytën se ki bo një ngritë lartë, e ki falë namaz, e ki krye lhamin, e ki knu një sure, e ki bo rukuën, e ki bo sejtë në fund, duke knu të shahudin e të jati lillaj o salavatit e në fund, i knu salavatit, Allah më salli, Allah më barik, e knu arabën e të nafit dunja dhe lutë tjera, të kujtohet, more, unë një sejtë se bona, e për këtë sejtë në të me bo sejtë sejtë, po dhe një reqat në plëcunë, jo vetëm sejtë, sa është farzi madhë sejtëja, rukuja. Andaj këtë gabimin që e banëm na, është prej gabime që quëtë vajjipe, nuk o farzë, është pak më poshtë. Se farzi, mirë po pasi që më kujtu shpetë, elhamdullat, ju më korrigjuët, atërë nuk o nevojë. Zbanë nuk o në distanca e madhja, që kini do shta shumë, kogje sekunda, sa që dalot kjo prej aset lartë, atërë du të në bërë pa tjetër se vesejtë. Bënë kësi gabime. Në kone Rasulullajt, a.s. dë njerë, ka bo gabim, vend se mi falë 4 reqat, 3 ka falë. Njani që ka qenë mas, e ka pritë e në fund, edhe si ka bo kur farë vëretje. Pasi që ka dhënë selam, Rasulullajt, a.s. dë njerë, ja Rasulullajt, a është kur tu namazja? Thotë, jo, pse? Ja Rasulullajt, dë vëretja se ti vrenë 4 reqat me falë drejke me falë 3. E nuk të të reqa vëretjet duke pas frikë se mos ka zbrit një shkam nga qili Kuran, o dhe një ajet që është kurtu namazit, thot, jo, jo, vërtet, thot, po, dykush qeter am ka po, thot, po, ja, Resulullah, trej ki falë vend 4, është ngritë Resulullah, e ka falë edhe një reqat, edhe në fund ka pas se visejtë. Se këtu një reqat e ka mungu, tek na shka bojnë, tek na hajt dhe tekrar komplet. Nuk ka nevoj. Unë e di sa ata e bojnë me vetë një qëllim, që mas mirë të musmilan huti gjemotit, a ke aske komplet, po nuk o nevoj. Vetëm një reqat, ngritësht, ka kibla, e ban një reqat komplet, në fund, para se me dhanë selam, i ban dy sejgjde, e jep selam edhe përfundohet. Se një imi njerëz, bojnë gabime, leshime, a në shkojnë men që tërkun, njerë imi. A? Allah i shodhan a i ban kabul, a? Aja shë më rëndësishmja.